Regjizori i njohur shqiptar Muharrem Feyzo ka ndëruar jetë në moshën 87 vjeçare nga COVID-19. Lajmin e trisht e ka dhënë djali i tij me anë të një postimi në rrjetet sociale. Lam të mirë baba, pushon në paqje në krahët e të madhit Zot dhe gjithë të dashurve atje sipër. Më fal që nuk përkodela dot dhe s'të dash dot një gotuj, nuk meritoje një ikje të tillë. Artisti ynë, miku ynë, baba i përgjëruar, bashkëshorti i jetës, shkruan ai. Muharrem Feyzo lindi në Kolonjë në vitin 1933, a i kreu liceun artistik për skulptur në 1954, fillimisht nisi punë si skenograf në operetat Rusalka, nusi a shitur. Feyzo gjithashtu kreu studimet në degën e aktrimit dhe nga pasioni i madh që kishte për kineman, më 1966, diplomohet për aktor dhe më tej si regjizor në Institutin e Lartë të Arteve. Muharrem Feyzo ka realizuar si regjizor me 10 filma, nga më të njohuri të kinematografisë shqiptare si Montatorja, Operacioni Zjarri, Mosëngtorja, Muri i Gjallë dhe të tjerë, por filmi i tij më i shuar është Kapedani ku ka qenë regjizor së bashku me Femi Oshafin. Feyzo mbante titullin Naim Frashëri dhe Mjeshtër i Madh.